Mirë ditë gjithëve. Do ta bëj një demonstrim se si funksionon pajisja mini PC Android, pra mini Android TV, që është dual core me A9 procesor, është full HD, si shpeshini, e supporton Wi-Fi-n edhe Bluetooth-in, pra ti shikojmë karakteristikat kryesore. Pra karakteristikat kryesore është se i ka 8 GB brenda, ka një procesor dual core 1.6 GHz, Cortex A9, ka RAM-in DDR3 dhe suporton gjitha këto format si shpeshini poshtë, ka porte, një port USB, një TF card slot, do më thonë dhe ti shikojmë tash edhe i shikojmë live. Pro kjo është paketa me cilën vjen. Kjo është pajisja mini Android PC, e cila ka dhe hapsirën për ftofje të procesorit. Të shikojmë, në këtë anë e ka hapsirën për kablin HDMI. Në anën tjetër e ka të tregon shenjën që është mbështetur edhe nga Bluetooth-i, ka edhe Bluetooth-in. Këtu e ka një port për OTG, pra për zgjatje me USB nëse kemi nevoj me lidhë diçka. Në anën tjetër gjithashtu e kemi edhe një USB edhe një port OTG për t'i dhënë rrymë. Ndërsa në anën tjetër e ka TF card slot, do më thonë hapsiren për me vendosën se dojmë nëj SD card dhe në 32 GB. Për ndryshe brenda e ka të integru me një 8 GB për lojrat ndryshme që do një me instalu. Për ndryshe se i përket kablave, këtë qka i nevojitet është kabli i HDMI-s, ku në njërën anë kjo shkon në TV mrapa, nërsa në anën tjetër kjo shkon në pajisjen në Android që e patëm këtu. Pra në këtë pjesën mrapa, këtu shkon pjesa tjetër. I vetëmi kabel që vjen mu lidhë me televizor është ky, por gjithashtu edhe kabli i USB-s për mi dhonë rrymë, sepse kësaj pajisje i vjen rrymë për me funksionu, prandaj këtë OTG portin e vendosim në njërën pionë me këtu, dhe këtë kablin e USB-s anën tjetër e vendosim në TV, dhe në këtë mënyrë kjo pajisja merr rrymë, pra pej televizorit. Ska nevoj si shpesheni këtu në pajisje ka dhe kablin për mu fut në rrymë, nuk ka nevoj mu përdor fare. Dërsa në anën tjetër, kjo është një digitron që quhet RK16 Fly Mouse. Kjo nuk vjen me këtë pajisjen zakonisht, por duhet me ble veçmas. Dhe kjo pajisje është edhe tastatur edhe mouse. Pra si shpeshen në momentin kur ta shtypin këtu i ka dy tastet e mouse-it, në anën tjetër mund me përdorë edhe si tastatur nëse kemi nevoj. Pra është fly, që të thotë që funksionon në gjitha dimensionet. I do më thonë je shtrit edhe mund është me përdorë. Normal funksionon me 3 bateria të cilat i ka të futura brenda, dhe e ka një pajisje të vogël si USB të vogël, e cila kyçet këtu shumë e vogël për të komunikuar. Tash unë të njëjtën pajisje e kam të futur në TV dhe do ta shohim ta demonstrim live. Pra për me tal për me mes. Ku ta prekin mes kjo bëhet Android mouse. Në anën tjetër nëse dojmë përdorur si tastaturë kemi e përshtatshme shumë për mua përdorur si tastaturë. Pra ta vëzim edhe ta shohim se si funksionon në TV. Unë kam një pajisje që e kam integru dhe i ka disa aplikacione të instaluara. Pra si shpeshini është normal nëse keni punu me sistem Android dhe dini se si funksionon komplet kjo. Pra këtu është shtregon që jam i lidhur me wireless. Mund të kyqemi në internet. YouTube-i është instalum. Hajde djela shqiptare shi jemi në gjyqë. Në pas ka qitë propozimin, ta shtym pak. La gruan 7 zan, vajti 4 muajshe. Do e shikoni në pas një viti se si do ndryshojnë gjyra, qëfar gjyra do ndryshojnë për sëri? Lindi një vajz, të i rojnë ta ketë me jetë. E se ketë fore janë këto. Okej, okay, kemi t'instalu Mipko TV, unë me këqyrë gjitha kanalet e Ipkos, së shpeshini unë jëmë të e përdorë këtë mausin proper naviguar. Kam instalu edhe disa lojë të cilat mund unë luajtë edhe përmes kësaj, mirë po sugjerohet me pas një joystick do të thotë që lidhet me Bluetooth. Këtu kam të instaluar edhe aplikacione tjera, varësisht për nevojës, radio, me këqyrë kohën, Play Store, do të thotë mundi me downloadu çfarë do loje që doni ose çfarë do aplikacione që doni për Play Store-it. Shon top new free apo im, cilat janë më falas që janë mi dalëtu. O, shumë letë, i dalëdoni si pas nevojës edhe këto dalën në desktop mundi me përdojë. Ta shojmë përshanë një loj, unë e kom të instalu më GTA Vice City,
Po normal për me lujt këtë lojë, ta shohim çu shpo duket. Këtë duhet me pas një joystick. Për me pas unë kam një joystick që e kom ble. Si shpeshoni ky lidhet me Bluetooth dhe ta vezim Bluetooth-in në njërën anë. Edhe ta kyçim pajisjen me thotë joystickin me Bluetooth. Connecting. Pra si shpë duket u konektu. Ta shë mune me op lojen edhe qyrim shpë duket. Pra s'ke nevoj me ble Sony ose pajisje tjera, si shpë shijet me një joystick thjesht që e kom ble këtë joystick. Këtë joystick e kom ble 22 euro. Edhe është shumë funksional. Mbushet me rrym edhe po funksionon 5-6 orë, 7 orë po funksionon. Ta shojmë. Pra shto fillimi e fillimi e i Vice City-t. Po ta shtyvem ti kalojm këto pjesë. Hajde. Se o bënë bajat njerëzë. Vish ta shumë rezolucionin si duket. Okej, okay, shkojmë. Por e me ty e përdorë. Të përdor këtë joystick. Pra ku e kom lënë herën e kaluar? Dalim pak. Easy, puta. Pra kjo ishte pak a shumë se si funksionon. Kemi edhe punisherin. Ta provojmë punisherin apo bon? Si loj mjaft interesant e kohrave dvjetra. Coin. Okej. Okay. Hajde. Normal po përdorim prap joystickin. Po duhet me lujt me një dorë, se me një dorë kamera. Okej, okay? Paka shumë kjo ke sistemi Android, filma nga bistrejt si muni me këshyrë, radiot, shumë TuneIn Radio është një prej aplikacionën që më pëlqenë shumë, sepse i përmbon gjitha radiot e botës, vetëm adon muzik, adon instrumental, adon lajme, sport, si cili qëtetë mund është azis, qëndrore, qëfar do, shkojmë shumë trending, cila është për momentin, cilat po ngëdëgjohen mas mjeti, Pik 97 Today Hits, hitet është një radio e Anglisë, është e mirë, gjithë që gjitha hitet. Dezat mushët këtu. 20, 40, 60. Kjo.